Falenderimet janë për Allahun Gjelle Gjelalu, Zotin ton falenderojmë, prej Tij ndihmë, falje dhe mbështetje kërkojmë. Atë njeri të cilin e ka drejtuar Zoti askush nuk mundet ta humbas, ai njeri që ka humbur rrugën dhe veten e tij, askush tjetër përveç Zotit nuk mundet ta drejtojë. Dëshmojmë dhe vërtetojmë se nuk ka Zot tjetër që meriton të adhurohet me të drejtë përveç Allahu Gjelle Sha'nuhu, një dhe i pashoq. Dëshmojmë dhe vërtetojmë se Muhamedi, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin gjithmonë me të, është robi i Zotit dhe është i dërguari i Tij i fundit. Të nderuar besimtar dhe besimtare, vëllezër dhe motra, Zoti ynë, Allahu Gjelle Sha'nuhu, thot në Kur'anin famlart: ju ka hutuar juve gara për të shtuar e për të grumbulluar sa më shumë, derisa t'i vizitoni varrezat, por ju keni për ta kuptuar, pa tjetër që ju keni për ta kuptuar. Vëllezër dhe motra, besimtar dhe besimtare, elus Allahun Gjelle Sha'nuhu ta pranoj Zotin nga secili prej nesh niyetin për të falur namazin e xumas, abdesin dhe gusulin ton, hapat tona, kohën ton, hutben dhe namazin ton. E bof Zoti këtë xuma falje për të gjitha gjunahet tona, zbutje për zemrat tona, forcim për këmbët tona, sebeb të na mbaj Zoti gjithmonë të tubuar në shtëpitë e Tij sa jemi gjallë, sebeb për të na bashkuar të gjithëve Zoti në xhennetin e Tij në ditën e llogarisë. Elus Allahun Gjelle Sha'nuhu të na ruaj Zoti nga vapa e dynjas, por mbi gjitha nga vapa e xhehenemit. Na ruaj Zoti nga djerset e dynjas, por mbi gjitha nga djerset e turpit dhe gjunaheve ditën kur dalim përpara Allahut Gjelle Sha'nuhu. Dhe elus Allahun Gjelle Sha'nuhu të na bashkojë të gjithëve në hijen e arshit të Tij, atë ditë kur nuk ka hije tjetër përveç se hijes së arshit të Tij. Allahumma amin. Vëllezër dhe motra, besimtarë dhe besimtarëve, të gjithëve na ka dërguar Zoti në këtë dynja, në jetën e kësaj bote, që Zotin ta njohim e ta adhurojmë, që për ahiretin ton të përgatitemi e të punojmë, por dhe që të mirat e Zotit që i ka krijuar për ne në dynja, t'i ham, t'i shijojmë dhe të falenderojmë. Mos mendoni që Islami është kundra dynjas, mos mendoni që Zoti dhe feja e Zotit nuk e pëlqen pasurinë, nuk i pëlqen të mirat. Nuk është e vërtet diçka e tillë, se vetë Zoti thot në Kur'anin famlart: "Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat-tayyibati min ar-rizq." Thuaj o Muhammed, kush është ai që i paska bërë haram, pra i paska ndaluar bukuritë që ka krijuar vetë Allahu Gjelle Sha'nuhu për robërit e Tij dhe mirësitë dhe furnizimet e Tij. Nuk janë haram, janë krijuar nga vetë Allahu Gjelle Sha'nuhu për robërit e Tij në këtë dynja, dhe mbi gjitha këto të mira do t'i shijojnë besimtarët ditën e Kiametit në botën tjetër. Por, vëllezër dhe motra, Zoti dhe profeti i Tij, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, na kanë paralajmëruar për dy gjëra. Na kanë treguar natyrën e kësaj dynjaje dhe na kanë treguar natyrën e njeriut, pra secili për nesh kur jemi në jetën e kësaj dynjaje. Vetë Allahu Gjelle Sha'nuhu thot për jetën e dynjas: jeta e kësaj bote, jeta e kësaj dynjaje nuk është gjë tjetër veç se një lojë, veç se një argëtim, veç se një zbukurim, krenari dhe shitje men përpara njëri tjetrit dhe garë se kush e kush ka më shumë pasuri e kush ka më shumë fëmijë. Ndërsa profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kur e përshkruante dynjan thoshte: "Ad-dunya hulwatun khadira", dunjaja është ëmbël, dunjaja është jeshile, gjelbërt, josh se tërheqëse për njeriu. Kini kujdes se Zoti ju ka vendosur juve në jetën e dynjas dhe shikon Zoti se çfarë do të veproni në të. Prandaj ruhuni nga sprova e dynjas o njerëz. Ndërsa sa i përket natyrës njerëzore, na tregon profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam se njeriu është krijuar i tillë që nëse do t'i jepej atij një lugin me flori, ai do të kërkonte edhe një të dytë, e nëse do t'i jepej një e dytë, ai do të kërkonte edhe një të tretë, dhe pastaj thot profeti alayhis salam, syrin dhe gojën e njeriut nuk e mbush asgjë tjetër përveç se dheu i varrit.
Vëllezër dhe motra, besimtar dhe besimtare, një nga smundjet më të mëdha që e kapin njeriu dhe shoqërinë në jetën e kësaj bote është gara, për të shtuar sa më shumë, për të grumbulluar sa më shumë, pikrisht ajo garë për të cilën na tha Zoti në surën Takathur, elhakumut takathur, ju hutoi juve gara me njëri tjetrin se kush e kush shton më shumë e kush e kush grumbullon më shumë. Gara për të shtuar me halal dhe me haram, edhe kur kemi nevojë, edhe kur nuk kemi nevojë. Mjafton që dikush ka më shumë se sa ne dhe ne hym në garë me të që t'ja kalojmë atij, pastaj ai mundohet na kaloj neve dhe gjithë jeta e kësaj bote nuk është gjë tjetër veç se një garë mes njerëzve se kush e kush shton më shumë e kush grumbullon më shumë. Na thot Zoti se shpesh herë dunjaja bëhet garë për pasuri. Për pasuri pa pyetur njeriu se sa bereqet ka në pasuritë e tij. Shpeshherë dunjaja bëhet garë për ndërtimin e shtëpive pa pyetur njeriu se sa shtëpi i duhen në këtë dynjas edhe sa dhoma i duhen këtyre shtëpive, sa ka përtjetuar ai në këtë botë dhe a është e nevojshme me të vërtetë që njeriu të ketë kaq shumë shtëpi. Kthehet dunjaja në garë që njeriu të ketë sa më shumë makina pa e pyetur veten e tij, a do të ketë jetë, a do të ketë mundësi të shijojë e të provojë të gjitha këto makina. Kthehet dynjaja në një garë që njeriu të ketë sa më shumë rroba, sa më shumë veshmbathje, sa më shumë telefona, pa e pyetur veten e tij, a do të ketë jetë për të shijuar të gjitha, për të veshur këto rroba, e për të shijuar të gjitha këto mirësi. Kthehet shpeshherë dynjaja në garë mes njerëzve për pushtet, për famë, për njerëz, për klikime, për pëlqime, kush e kush është më i famshëm, më i suksesshëm, e kush ka më shumë diploma se sa tjetri, pa e pyetur njeriu veten e tij, sa kanë për të hyrë të gjitha këto në punë në këtë botë edhe në botën tjetër. Sa jemi në garën e dynjas, njerëzit vrapojnë, shohin vetëm përpara, mos t'ja kaloj tjetri, t'jem unë i pari, por kur mbaron gara, kur bie adrenalina, kur qetësohet konkurenca, kur bien inatet, aty e kupton njeriu realisht se kush e fitoi dhe kush e humbi garën. E Zoti na thot në Kur'anin famlart, na tregon se në fund të garës kush është ai që ka fituar e kush është ai që ka humbur. Na thot Zoti se kur të dalë njeriu përpara Allahu xhalleshanuhu, do ta kuptoj vet njeriu se nuk i pas ka bërë dobi as pasuria e madhe që ka mbledhur dhe as fëmijët e tij, përveç se zemra e pastër dhe e butë me të cilën njeriu shkon përpara Allahu xhalleshanuhu. Vëllezër dhe motra, na thot profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, thot njeriu për çdo ditë, pasuria ime, o i miri ti o njeri, e çfarë pasurie ke ti, përveç asaj që e hangre dhe e konsumove, përveç asaj që e veshe dhe e vjetrove, dhe përveç asaj që e dhe për Zotin dhe atë e sigurove. Të gjithë jemi dëshmitar se kur vdesin njerëzit, kushdo që të kenë qenë ata, sado që të kenë patur ata, janë vetëm 3 gjëra që i shoqërojnë ata njerëz: pasuria dhe malli për të cilën njeriu sakrifikoi të gjithë jetën e tij, nuk e kalojnë pragun e shtëpisë së tij, e lënë dhe e braktisin njeriu. Familja, miqësia dhe shoqëria e tij shkojnë deri tek pragu i varrit të tij. Ato që shkojnë me njeriu dhe janë me të deri në përjetësi, janë vetëm punët e njeriu, qofshin ato të mira apo qofshin ato të këqija. Vëllezër dhe motra, mania për të shtuar sa më shumë, mania për të grumbulluar sa më shumë, po bëhen sebeb që prindi vrapon natë e ditë, ti siguroj çdo gjë të mirë, të gjitha kushtet materiale fëmijës së tij. E thon shumë prindër, të paktën mos vuaj fëmia siç vuajta unë, mos heqi fëmia siç hoqa unë. E thon ndryshe, këta prindur vrapojnë për të mbushur barkun e fëmijëve të tyre, por harrojnë shpirtin dhe mendjen e fëmijëve të tyre. Pasuria, mania për të shtuar sa më shumë po bëhen shkak që po ndahen vëllezërit dhe motrat, po ndahen me njëri tjetrin thjesht nga inati se dikush ka më shumë se sa tjetri, i bashkoi varfëria dhe i ndau pasuria.
Mania për të shtuar, për të grumulluar sa më shumë po bëhen shkak që kemi shumë për të ngrënë, por nuk na shijon, kemi shumë për të veshur, por dhe ajo nuk na lezeton, kemi shtëpi, kemi makina, kemi të gjitha, por nuk i shijojmë ato dhe nuk falenderojmë Zotin, thjesht sepse dikush tjetër ka më shumë se sa ne dhe kjo na nxjerr gjumin e natës, kjo nuk na le rahat. Ndërsa mania për të shtuar dhe për të grumbulluar sa më shumë mbi të gjitha po bëhen shkak që njeriu po shkatron të ardhmen e tij, po shkatron ahiretin e tij. Vëllezër dhe motra, ftoj veten time dhe juve, dilni dhe vizitoni varrezat, por jo me xhamat, kur keni vetëm. Lexoni gurët e varreve se çfarë shkruhet mbi to. A shkruhet diçka aty se ky njeri pati kaq prona, kaq llogari në banka, kaq shumë makina e kaq shumë shtëpi? Nuk shkruhet asgjë për këtyre, shkruhet vetëm viti i lindjes dhe i vdekjes dhe kërkohet thjesht një fatiha dhe një lutje për shpirtin e këtij njeriu. Tregohet se kur ndroi jetë sultan Sulejmani i Madhrishëm, Sulejman Kanuni, ai që quhet mbreti i dy detrave, mbreti i kontinenteve, kishte lënë një amanet që kur vendoset në tabut, duart e tij të dalin jashtë tabutit, që ta shikojnë të gjithë njerëzit i pasuri dhe i varfri, se njeriu me pushtetin më të madh në këtë botë, njeriu më i pasur dhe sultan Sulejman Kanuni, shkoi tek Zoti dhe nuk mori asgjë me veten botën tjetër, të gjitha i lanë këtë botë. E lusë Allahun xhalleshanu të na bëjë Zoti për atyre që i hanë të mirat e Zotit, që i shijojnë dhe falenderojnë për të, por mos na bëjë Zoti për atyre që hutohen për të mirave të kësaj dynjaje dhe mos na bëjë për atyre që kur shkojnë tek Zoti e kuptojnë se janë të humbur, por atë ditë më nuk ka vlerë pishmallëku i tyre. Allahumma amin, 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 alhamdulillahi rabbil alamin. Vëllezër dhe motra, besimtarë dhe besimtarë, njëherë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam doli nga shtëpia e tij në një kohë që ishte kohë zgjegu, që nuk dilnin njerëzit prej shtëpive, dhe në rrugë gjeti dy shokët e tij të afërt, Ebu Bekrin dhe Omerin, dy njerëzit më të rëndësishëm mas profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kur i pa ata dy, i pyeti, çfarë ju ka nxjerr nga shtëpia në këtë kohë kur nuk dalin njerëzit prej shtëpie? Ata i thanë, o i dërguar i Zotit, na ka nxjerr uria, s'kishim asgjë për të ngrënë, nuk qëndronim dot në shtëpi dhe dolëm jashtë. Buzëqeshi profeti sallallahu alaihi wasallam dhe tha, betohem në Zot, betohem në atë që ka shpirtin tim në dorën e tij, edhe mua më ka nxjerrë e njëjta gjë, më ka nxjerrë uria. Por e janë me mua, shkuan dhe trokitën në derën e një prej muslimanëve të Medinës, prej ensarëve. Trokitën dhe derën e hapi zonja e shtëpisë, kur pa profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe dy shokët e tij të afërt, tha, bujrëm ja Resulullah, me kë ke me vete? Ulën në shtëpi, e pyeti profeti sallallahu alaihi wasallam, ku është i Zoti i shtëpisë, ku është filani? I tha, vjen shpejt o i dërguar i Zotit, ka shkuar për të mbushur ujë. Kur erdhi i Zoti i shtëpisë, kur pa në shtëpinë e tij profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Ebu Bekrin dhe Omerin, tha, Allahu Ekber, elhamdulillah, sot jam njeriu më me fat dhe më i lumtur në këtë dynja. Në shtëpinë time janë mysafirët që i do Allahu më shumë se askën tjetër. Kam në shtëpi mysafir profetin Muhammed alayhis salam dhe dy shokët e tij. E kuptoi fare mirë sepse kanë dalë, nuk i pyeti çfarë ju kanë nxjerr në këtë orë ja Resulullah, por menjëherë vendosi nga një gotë me ujë, vendosi hurma të freskëta dhe i tha, ja Resulullah, hani sa të kthehem, dhe kthehem shumë shpejt, dhe mori një thik. Profeti alayhis salam e kuptoi se ai po shkon për të prerë diçka. I tha iyake wal halub, aman mos prej diçka që ka qumësht. U kthye shumë shpejt i Zoti i shtëpisë, vendosi edhe ushqimin dhe mishin përpara profetit sallallahu alaihi wasallam. Të gjithë hëngrën, konsumuan dhe falenderuan Zotin, por dëgjoni vëllezër dhe motra, në fund çfarë tha profeti sallallahu alaihi wasallam? Do të na pyes Allahu ditën e Kiametit për këtë mirësi kaq të madhe. Dolëm nga shtëpitë tona të pangrënë papir, hëngrëm, konsumuam,
Edhe Zoti ka për të na pyetur për këtë mirësi kaq të madhe që na e ka dhënë Allahu xhelle shanu. Vëllezër dhe motra, imagjinoni se sa dreka e darka, sa gosti, sa zjafete, sa të mira i ha njerëzit, por harrojnë të mendojnë se këto janë prej Allahu xhelle shanuhu, harrojnë të falenderojnë Zotin për të mira që ai u ka dhënë dhe harrojnë që ka për të pyetur një ditë Allahu xhelle shanuhu për mirësitë e tij që u ka dhënë në këtë botë. Profeti alayhis salam i tha një ditë shokëve të tij, nuk kam frikë se ka për të shkatëruar juve fukaralliku dhe varfria, nuk ju bën dëm juve varfria, por frikën ja kam asaj dite kur do t'ju hapet dynjaja, e kur do të vijë bollok i jashtëzakonshëm, e kur të hynin në garë me njëri tjetrin se kush e kush grumbullon më shumë, atëherë dunjaja ka për të shkatëruar juve siç i shkatëroi dhe ata që ishin përpara jush. E lut Allahun xhelle shanu që Zoti në këtë dynja të mos na bëjë magazinierë që grumbullojnë sa më shumë të mira materiale, por të na bëjë për atyre menaxherëve që i menaxhojnë të mirat e Allahu xhelle shanu dhe i përdorin këto të mira për botën tjetër. Nëse ka diçka që duhet të magazinojmë, të grumullojmë në këtë dynja, janë sevapet tona, janë punët tona të mira, se me ato do të shkojmë deri tek Allahu xhelle shanu. E lut Zotin e gjithësisë na japi Zoti pasuri të tillë e cila nuk na bën të nevojshëm për njerëzit tjerë, por mbi gjitha nuk na bën mendjemdhej dhe nuk na huton në jetën e kësaj dynjaje. E lut Allahu xhelle shanu të na japi të mira në këtë botë, të na jap të mira dhe në botën tjetër dhe me mëshirën e Tij të na ruaj nga zjarri i xhehenemit. O Zot, na mundso ta jetojmë jetën si musliman, na mundso ta dorëzojmë shpirtin si besimtar dhe na mundso të gjithëve të na ringjallësh në hijen e flamurit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam në xhennetet tuaja, o Zoti i gjithësisë. Allahumma amin, amin, amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin fil awwalin wa salli ala Muhammadin fil akhirin wa salli ala Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Allahumma ahyina muslimin wa amitna mu'minin واحشرنا في زمرة الصالحين تحت لواء نبيك محمد صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين. اللهم آمين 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 والحمد لله رب العالمين. اللهم نبرنوف تجيذ إن شاء الله وأقم الصلاة.